Kompengën që në shkolla tona nuk po ka kabinete me mësu për lanë që neve nga pëlqejnë, për këta, për këtë arsye, unë me 12 vetor për du me dalë me votu për një sistem tjetër arsimor. Kosova për jonë për linë gjithmonë ma shumë talenta, mirë për kushtet që e fjeta ta për të kurohën në shku jashtë. Për du kushtet matë mira për arsimim, ashtu që rinja kosovare me mbetë Kosovë. Për du edhe unë me shku në Evropë, pa 100 komplikime dhe risa ta marë vizën. Kësha pas dëshirë që artist një jetë një rëndësi ma veçantë, artista to më njoftë dhe në botë jo veç në Kosovë, kërë që për me ndryshu këtë gjendje vë të një së zbë ndryshe. Po du me jetu me një vend që një kri vota. Unë vendosi vetë për vetën temë, unë votaj. Po du me votu se po du që korupcioni vendin temë marë fanë. Njerës të Kosovës jo njerës të mirë, ata meritoj një jetë matë mirë. Me 12 vetorën ko me dalë me votu, e te? Po du mundi ma sigur kur e të rrugëve qytetit temë. Po du që nevojat edhe kërkesat e mija mu plëcu, po du ma pak njerës të papunë, po du që një ditë të mija jam usmeni fjallën korupcion. Shpesoj që vota jam edhe vota jo të kam ndryshu diqka.